Fansja I lutet teatri fonit që të mos bëj këngë, ja si I përgjigjet ajo. Teatri Foni është një nga ish konkurentët më të komentuara të programit, edhe tani që ky sezoni programit është mbyllur, ajo vion që her pas here të marrë të gjithë vëmendjen e fansave. Së fundmi, Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo I ka bërë një bashkëbisedim me ndjekësit të cilët I kanë bërë pyetje të ndryshme, por edhe e kanë këshilluar. Të lutem, mos bëj këngë. Teatri Foni, duke qenë se shumë personazhe të programit kanë bërë këngë pasi janë larguar, dikush I ka thënë Teas që të mos I futet tregut muzikor. Të lutem, mos bëj këngë. Do më pëlqente të shikoja në televizion, sepse je e zgjuar, por jo si këngëtare, I ka shkruar një fans. Tea I përgjigjet se nuk është këngëtare dhe as nuk pretendon karrierë muzikore, por do të realizoj idenë e saj. Nuk jam këngëtare dhe as nuk pretendoj në karrierë muzikore. Thjesht kam pasur një ide prej kohësh dhe kam dëshirë të bëj diçka. Atëherë, pse mos ta bëj? Përgjigjet ish konkurentja.